rasti i pogradecit është jo vetëm tragjik, edhe i tmerrshëm, tronditës, po është me sa duket një krim i dyfisht. Krim njerëz që u vra një njeri, njeri pafajshëm, njeri që shikte punën e vet, u vra nga i gangster. Mirë po, fakti që sipas dëshmive të familjarëve të viktimës, policia në fillim u ka dhënë atyre versionin e vdekjes për shkak të pijes, tregon se këtu është implikuar në tentativën për manipulimin dhe fshehjen e ngjarjes, policia e shtetit dhe drejtuesit më të lartë të policisë së Pogradecit. Që thotë, ky nuk është thjesht një krim, nuk është një krim i zakonshëm, nuk është një vrasje zakonshme, se si një gangster, një halabak, rreh për vdekje një qytetar të thjesht e ndershëm, por këtu kemi të përfshirë, me sa duket nga raportet deri tanishme gazetareske dhe nga shumë mesazhe që un ka marr nga qytetarët e Pogradecit, këtu me shumë gjas kemi të bëjmë me një lloj krimi politik, me një tentativë që përpiqet, është përpjekur ta fshej krimin, ta mbroj kriminalin dhe më gjerësisht të krijojë kushtet paraprake që një njeri i tillë, si ky Meçja që ka vrarë po qytetarin e thjesht, të ti krijohen kushtet për ta bërë atë krim. Se mos harro, përpara se të kryhet krimi, duhet hetojmë kushtet e realizimit të atij krimi. Se asnjëri i thjesht nuk i shkon mendje ta rrahë një tjetër për një konflikt të thjesht deri në vdekje. Duhet që dikush të ta ketë bërë jetën aq mbar, të të ketë siguruar privilegjet, të ta ketë siguruar paprekshmërinë nga ligji, të të ketë siguruar mbrojtjen e shtetit, të të ketë siguruar para të pista pafund për të dhënë këtë kapadajllëkun dhe arrogancën me cilën ti mund t'ja marrësh jetën një njeriu tjetër. Po lexoja raportet gazetareske dhe po shija se si vrasi Meçe ishte i familjar i afërt i një far Walter Gora. Edhe u futa për kuriozitet në internet kush dreqin është Walter Gora. Edhe më dilte një njeri me pushtet në PS-në e Pogradecit, që kishte qenë dhe drejtori postës. Dhe një herë ishte denoncuar se makinën e vet ja kishte shit një tjetri dhe ky tjetri pastaj ja kishte shit institucionit ku kishte drejtor me 5 fishin e çmimit. Pastaj para pak vitesh, ndaj tij është hapur një çështje për korrupsion. Policia e shtetit qendrore ka hapur një procedurë hetimi të brendshëm që përfshin shefin e komisariatit të Pogradecit. Dhe nga mesazhet që më vijnë mua nga qytetarët e Pogradecit, dyshimi atyre i cili është që pushteti aty është aq i lidhur midis drejtorëve, ish drejtorëve të korruptuar, figurave të forta të PS-s dhe drejtuesve të policisë së shtetit, saqë po them, këta janë ata që kanë përgatitur kushtet e kryerjes një krimi të tillë, pra i kanë dhënë kurajo këtij kriminali, këtij gangsteri, këtij njeriu të hurit dhe të litarit, që terrorizon qytetarët e Pogradecit dhe pastaj kanë tentuar, po pa sukses, sepse ka pas shumë dëshmitar dhe ka pas dhe kamera që kanë filmuar ngjarjen, kanë tentuar në fillim ta fshehin dhe ta manipulojnë ngjarjen.